Oh, si tjetë mbërëm? Top, top para. O, ma merë mëndja. Po pse? Ti s'ke tjetër kështu? Unë nuk vura gjumë në si fare. Po pse shlirë? Pse s'ke tjetër? Kush është zemra jote? Po laj s'ke tjetër. Po ajo djetë kush është zemra ime? Zemra ime është... Zemra ime jetë ti, mërë shpirë. Kisha për shpirë që ishte Laura. Po ajo më të shpun ka ajo. Laura. Jetë ti, mërë shpirë. Kush është Laura? Ku ti u kush është Laura? Gjithnatë mbrëm ke përmendur emrin e saj. Kush është Laura? Nuk është e vërtetë. Nuk e besoj. Është po su bëj provokuese me mua. Shiko, nuk të shkoj me mua. Sa për shtypin që mes nesh nuk ka më sekrete, dakor? Po pra, unë po ta them, nuk po të bëj asnjë sekret, po ta them nuk e kam iden se kush është kjo Laura. Ti je star. Po bën edhe ti një starin me mua tani. Dakor. Laura është një ishe dashura ime shumë kohë përpara se të takoheshim bashkë. Shëndet. Mirë. E ja të të gjoj në shtëpi tani. Para se t'ikësh, a mund të më japësh një puthje? Nëse të lë ty të më puthësh mua tani, atëherë ti nuk do të kesh mundësi të përfitosh nga eksperjenca ime pastaj. Njerëz internet sa YouTube sa, por sidomos ju jeni shikues Report TV, duket nga muzika si një festë e madhe, por në fakt nuk e dim. Një teatr mund të quhet një fest, sepse një teatr lëshon gjithmonë mesazhe shumë të bukura edhe që të mbeten. Si puna filmit, por teatri është më i vërtetë, është më afër, është më i gjallë. Ky është mendimi im sigurisht, megjithatë, detajet e pamjeve të cilat ju sapo i pat të kësaj shfaqje, do t'i tregoj me anën e një interviste me dy bashkëshort në jetë, por edhe në skenë sonte. Hajdri me mua. Romir Zalla dhe Suela Bako. Më është pak e vështirë ta bëj këtë intervistë dyshe sepse çiftin këtu bashkëshort në jetë dhe sonte në skenë janë dy njerëz të cilët unë i njoh që kur kam qenë shumë e vogël, por dhe këta ishin shumë të rinj dhe të dashuruar dhe pinin kafe diku aty afër PS-s. Edhe ishin shumë të dashuruar, kështu. Po Bako më ishte. Tani ato kanë dy fëmijë të cilët janë njëri më ndihmo. Gati 12 vjeç. Dhe goca me goca 12, djali 9. Djali është 9 vjeç. Dhe ishin sonte këtu dhe pan shfaqen. Një shfaqje bestën herë. Po, një shfaqje që kishte ca elemente, jo kishte ca. E gjithë shfaqja ishte nga ato që dy prindër mund thonë fëmijëve u bën apo nuk u bën mirë që ta shohin. Si mendon babi dhe mami për këtë? Pavarësisht sa që më emocionoi mua nga kjo shfaqje, ishin duart rokitet e atyre dy fëmijëve. Të gjithë duart rokitën, por kur duart rokitën dhe u çuan në këmbë ata të dy, se si më duk edhe mua. Kush do flasë i pari? Fëmijët është e vërtetë, i kanë parë gjitha shfaqjet, bile se din tekstin përmendesh tashmë. Ka momente biles që ka pasur raste kur edhe kanë ndërhyr dhe kanë thënë atë tekstin që do të vinte më pas. Për ne është kënaqësi që ata na ndjekin në çdo shfaqje, qoftë tu, qoftë në Durrës, qoftë në Tiranë, Teatri Kombëtar. Edhe besoj se pjesa, komedia është shumë e shëndetshme, jo vetëm për publikun adult, po pse jo edhe për fëmijët, për të kuptuar diçka më shumë nga marrëdhënia e prindërve të tyre, nga marrëdhënia e dy njerëzve që kanë lidhur jetën edhe që janë të martuar, që jetojnë, që ndajnë bashkë vështirësitë e jetës, problemet edhe gëzimet që ofron jeta. Po mami si mendon në lidhje me këtë? Mami mendon që jo çdo gjë mund të jetë totalisht e shëndetshme në momentin që prindrit nuk gëzojnë profesionin që ne gëzojmë. Në momentin që fëmijëve tanë u ka rënë përhise. Të kenë dy prindër, aktor, regjisor, autor, televizionist, filma xhin, teatra xhin. Është një ushqim që ata e kanë marrë, kanë përshtypur që herët shumë, por ndryshe nga fëmijët e tjerë, kanë fatin që ta kuptojnë mbase më mirë atë që është lojë, atë që është reale dhe jo reale. Dua të them që ndodh në skenë dhe që
nuk mund të ndodhë në jetë. Realiteti artistik. E, do fatë kanë fëmijët tanë më shumë se sa të tjerë. Pikërisht, ata janë mjaftueshëm të rritur, por ndërkohë janë fëmijë për të... Janë fëmijë, jo kaq të rritur sa që bëjë. Fëmijët më të zgjuar. Atë, ndoshta unë e thash gabim, pa tjetër, pa tjetër. Ndoshta unë e thash gabim. Ata janë mjaftueshëm të rritur, por ata janë fëmijë. Kështu që... A sa mund tjetë e vështirë që të bëjnë dalimin midis jetës bashkëshortore reale me atë të skenës, sepse ju e kishit cilë, jo tuajan, se tuajan unë nuk e di, po, e kishit cilë në mënyrë kaq reale jetën bashkëshortore, me të gjitha të vërtetat e poshtra të saj? Është edhe merite e autorit, sigurisht, në teksti është shkruar nga vetë Erioni, nga regjizori shfaqjes, Erion Kame, dhe... Duhet ta them këtë, megjithëse e kemi thënë shpesh, por nuk është keq të thuhet prap, që është një komedi vërtet e shkruar shumë mirë, është e kopësitur, një komedi elegante, e thjeshtë në duke, po që thotë ca të vërteta të mëdha, si thuash, megjithëse janë të vërteta të një realiteti artistik, të them. Realiteti cili në fakt është realitet universal. Marrëdhënia burr-grua ka gjithmonë ç'të thuash për një marrëdhënie burr-grua, sepse ka ato që ka, që kemi thënë edhe herë tjetër, edhe për një shfaqje tjetër, pak a shumë një ditë bisedë kemi bërë. Po, e vërtetë është. Burri me gruan, keq kuptime. I ndjekti këto. Më ndjekin. Apo të ndjekin? Kam përshtypjen që më ndjekin mua këto. Si një familjar i denj që je. Si një prind i mirë. Si një kuçedri, se ky është kuçedri, se sui. E mua më vjen ti them sui, se ne kemi punuar vite të tëra bashk në një televizion dhe unë e di se sa e mirë është, përveç se sigurisht, po. Është edhe në Veradë. Përveç se kur bëhet nevrike, unë e kam parë Suelën nevrike. Është. Por është shumë tip në nevrikëllikun tip. Pastaj në fund-fundit ne femrave na shkon të jemi një çik nevrike, pse burra do bën sigore apo ne gra? Faleminderit që më kupton. Okej. Mirë, është kjo hera e parë sui për juve që jeni në skem bashk? Jo, nuk është hera e parë, por është hera e parë mbas shumë vitesh, mbas rreth 10 vitesh. Besoj që është bukur, është shumë bukur dhe besoj vërtet. Dhe besoj që nuk e kanë gjithë të fatë, nuk kuptoj. Ka që e kanë plot. Ose që ti të kesh një grua si puna ime? Një nga këto. Ky. Po besoj. Jo tani, unë s'dua të bëj sikur i di të tëra, po sikur mos i kishte rënë akademi një vajzë si ty këti. Po ha më ti. Për studente, e kupton, nuk e dish do kishte bërë. Po nisë. Ma ke mend gjitha detajet. Ti mbaj mend unë. Unë jo njoh tash kjo është. Un them që ne jemi gati të bëjmë edhe ndonjë projekt tjetër bashk. Un paktën ndjej veten gati. Mund besoj bëjmë edhe ndonjë tragjedi bashk, edhe ndonjë dramë. Basa atere, unë do jemë më mirë, o mirë do tjetë jo të kaqë mirë, dhe nuk do jetë më kaqë shkëshu, që e zotronë skenën, zotronë mua, zotronë komedinë e rionit. Burra duan gjithë mund të zotrojnë, po në fund fare punët i mbarojmë ne, tjere, kështu? Dua të them që, basa është një moment që ne... Që ka thëmë bold për gratë, ky jemi ne të dy, atë të themi bold për burrat. Unë për iki pashë, vazhë. Jete 2 minuta. Mund t'ikësh. Ishte mirë. Do më thënë, ne kemi, Romiri ka numëruar, sepse në shtëpin tonë, Romiri është koleksionist, i koleksionon foto, cigare, moneda. Kujtime, do më thënë. Kujtime, gjithë shkap. Edhe jo kujtime. Edhe ato orizi, kokra të orizi. Edhe kokra orizi, ndë njerë. Pilafjo atë e pëndi. Edhe Romiri thotë që ne kemi, gjdo 10 vjetë kemi bërë nga një shfaqe ku jemi partner. Do të thotë partner direkt, do të thotë bashkëshor, të dashur, apo. Unë nuk e dija këtë, holësi. Burre grua. A, dhe me thonë është e disa ta herë që e bëni këtë. Po, është e treta se e katër ta herë. Unë nuk duat besoj që mbas 10 vjetës në do bëjmë një burre grua tjetër, se imaginoj se sa të bezdis shumë do jetë ata qifti bashkëshor të bëjmë mbas 10 vjetës. Kështu që duat shumë që të kemi një qift tjetër, ma afer. Mbas 10 vjetës do luajmë dy të dashur. Në të 20-ta duhet ishte bukur duhet ishte. Mirë, tashi duat të ndaloj pak tek pjesa. Mbaru me këtë jetën familjare, kështu. Më bërë shumë përshtypje që ishte ndërtuar ndryshe, pa dyshim që këtu rolin kryesore ka regjizori, po më pëlqeu shumë, besojë, nuk e di, besojë që roli është i ti, më pëlqeu shumë sepse ju shkonte, ajo s'kësha parë ndonjëherë, kështu që ti lëvizni këto veglat vetë, gjithmonë mbyllet si pari, regulohet skena, por në kuadër të mënyrës e si është
për temën që ka shfaqja, duke shi sikur po bunit ato punte shtëpis, po dhe sekretarja bënte mirë punte zyrës kur ti bën shumë mirë. Dekorin, jo veglat, se the. Mirë, okay, veglat. Mirë tani. Dekorin, dekorin. Po, po, krevatin e kthenin e bënin zyrë atje. Zyrë, zyrën krevat. E si ishte, është besoj që më duk si duket kollajxhe në fakt, po këto janë. Jo, jo kollaj, më duk si një gjë që unë e shoh për herë të parë dhe më duhet të di vështirë. A jo, jo, nuk ka ndodhur. Nuk ka. Skena teatri deri. Ndodh, jo shpesh, po ndodh që aktori të ndroj dekorin, ndërkohë. E ke bërë dhe tek ajo skena tjetër vetëm, po ke qenë vetëm dhe kam menduar që vetëm unë, edhe aktorë të tjerë dhe në shfaqje të tjera. Kjo është një gjë ka të bëjë me teatrin kontemporan ku një objekt shfrytëzohet në disa mënyra, ku që të duket edhe si krevat edhe si dollap edhe si funksione, si thua. Mirë, shfaqja është vepër e atij që është regjisor. Erionit. Ajo që pyetja ime tani kështu mbas edhe gaboj, se unë nuk jam e fushës, edhe mund të bëjnë shik ndonjë pyetje kështu ja që mund të gaboj, po të kemi gati aty për të na. Po, prandaj po them. Tani jeni të pyetur se unë s'po kuptoj gjë. Jo, jo, po është nish për të korrigjuar. Kur i vjen rrotull do thot një gjë me spec. Jo, jo, nuk është shumë me spec. Dua të them këtë që në përgjithësi besoj unë. Për artistin është e thjesht kur një vepër është e një autorje, është një çik një lloj guximi për të marrë përsipër një apo ishte qef, domethënë ishte një gjë e mirë për ju që vepra e kishte atë që ishte të regjisori që kishte shkruar skenarin, domethënë. Isha e qartë në çik. Kjo është shumë e gjerë dhe ka shumë për të diskutuar. Okej. Atëherë që regjisori është edhe autori pjesës është një gjë shumë e mirë sepse regjisori vë gjithçka pa lënë jashtë asnjë gjë nga ato që ka pasur ndër mend kur e ka shkruar pjesën. Po ne shqiptarët jemi megaloman kështu, ëh, kemi qejf që vepra e Shakespeare-it për shembull, edhe duket sikur patjetër gjithë talenti do shpaloset aty. Kjo nuk është domosdoshmërisht e vërtetë apo jo? A e kuptove këtë pyetje? Tani e kuptoj, më fal, se tash e kuptova. Sigurisht është bukur të luash pjesë klasike, Shakespeare, Chekhov, ku diun Gorki apo Molière, po edhe të luash pjesë të tilla kontemporane, moderne, të shkruara së fundmi, të cilat janë shumë afër jetës, realitetit, gati-gati edhe në interpretim janë gati-gati si reale, si filmike, si ti duhet interpretosh shumë realisht, mos bësh teatr, si thua, po ti je i besueshëm deri në fund. Edhe të luash gjëra të tilla është të sfidë më vete. Fati pastaj është me ne kur mendon dhe faktin që pjesën Erioni e ka shkruar po vetë, pra regjisori është edhe autor dhe është edhe një fat tjetër dy fish më i madh që e ka shkruar për juve, më duket. Jo, ka shumë mundësi ta ketë shkruar, ka shumë mundësi ta ketë shkruar për veten dhe për bashkëshorten e tij. Po, edhe për të gjithë bashkëshortët që janë në këtë botë, se të tërë e gjetëm veten. Përshëndesim proletar të gjitha vendeve, bashkohuni. Dhe që të ndërpreva për gjigjen, po. Isha duke thënë që është dyfish fat që në skenë neve jemi bashkë. Tani, ishte hera e parë që unë shikoja një shfaqje teatrale ku në të njëjtën kohë që bën aktorin, bën edhe, më falë, si quhet ai kështu që? Tregimtarin. Okej. Del nga ngjarja apo pikërisht, domethënë ftohu ngrohu. Po, është ishte era parë kjo për juve thoj? Më duket se e kam provuar edhe në një vend tjetër, por jo në këtë kontekst siç është këtu. Domethënë me sa mbaj mend, nuk po më kujtohet eksaktësisht cila ka qenë pjesa që ka qenë e kësaj forme, quhet formë brehtiane në një farë mënyrë, pavarësisht se është më modeste se kaq. Teatri i distancimit që ti del dhe tregon ngjarjen që do të vi pas pak. Në këtë rast, në fakt, e gjithë pjesa fillon në moment të kryer, kur ngjarja ka ndodhur, martesa është kryer, çifti është lidhur, është zgjidhur, është ndarë, ka ardhur e dashur, ka qenë dashur, s'ka qenë dashur, dhe si thua që tregimi i ngjarjes bëhet në një moment të ftohtë. Mbase ne, unë për shembull, mund të jem edhe një çik më e ftohtë se ç'duhet, se ç'e bëj. E kap veten gjithmonë që më merr me vete historia, po më merr me vete. Edhe përpiqem ta lë veten të lirë që ta po më është një lloj interpretimi i cili kam përshtypjen që doan çik më shumë
ftohtësi në momentin që komunikon me... Doja e ta bëja këtë pytje, sa e vështirë është për aktorin të hy dhe dali, se një vështirësi është t'jesh aktor dhe të futesh në një rol, po t'hysh dhe dalish duhet jetë e të mërshme, si do mos kur si aktor fare si puna ime. Në. Është pak e sikletshme, sepse ti ke një temperaturë të saktuar, gjithçka jo t'ja merë një temperaturë të cilën befas duhet ta fshish, ti edhe është një legend me ujë të ftohtë. Nuk ndodh gjithmonë, por kjo është ajo gjimnastika e brendshme që i bën shumë mirë profesionit, i bën shumë mirë aktorit, i bën shumë mirë publikut, i bën shumë mirë marrëdhënies ndër veprimit me publikun, me pjesën, me gjithçka. Është e tmerrshme, mos e provosh ku. E, atë po mendoja. Mund të largohesh pak dvije sekretarja jote se ishte shumë seksi. Suin e dua akoma këtu se ka arritje dhe suksese të tjera Suela përveç muhabet gra. E, prandaj po them se është çështja që Suin e do flasim bashkë për filmin pastaj. Mirë se na erdhe moj çu, po sa e mirë që ishe moj aman. Dhe kur ta thot një femër, do më të nga të dëgjoj, ishe te për e mirë. Suela dhe Romiri besoj që janë edhe më të mdhej në moshë se ty përveç faktit që janë në rol. Po, po dhe në jetë reale. Profesionalisht unë këtë nuk e di, se sa për para, ose këta janë për para. Me gjitha të janë bashkëshort, dhe besoj që duhet këtë qenë pak e vështirë për ty, që ti ishe ndoshta fillimisht, mbas edhe i nje personalisht të dy Suelen edhe Romirin, të jesh midis tyre që janë kaq shumë bashkëshort edhe në jetë, edhe në rol. Po, edhe në rol. Unë të gjithën këtë, sigurisht që ishte një fakt kjo gjë, e dia për para, kisha, kam dhe njoje me to, por u mundova që ta ktheja në të tërën në favor të rolit. Në të mirë të roli, dhe sigurisht që edhe pse roli im futet në minutën e 50 me një llogari të regjisorit, unë kam qenë shumë e vëmendshme në gjithë skenat që ato punonin. Edhe momenti roli im prezantohet nga çifti, kështu që gjithë zhvillimi dhe gjithë skenat bën më të thjeshtë. Po, unë domethënë mundohesha të ndërtoja pantelikën, po themi, ose personazhin, edhe ndërmjet ato çfarë thoshte gruaja dhe burri. Kështu që kam qenë e përqendruar edhe në gjatë kohës kur ata të dy punonin. Për ta kthyer, po themi, dhe për t'i dhënë, edhe pse hyja pak vonë. E kuptoj. Mirë, yti është një rol i bukur, është një rol seksi. Po nuk e di se është një rol që mund të ketë qenë i thjesht për ty? Në fakt nuk ka qenë i thjesht dhe unë e them pa modesti këtë gjë, sepse roli që unë luaj në këtë komedi nuk ka lidhje me mua. Nëse ti do më shikosh nesër te Pedonalia, nuk do më njohësh. Nesër në Pedonalia. Domethënë e kam fjalën aty për ta. Fjala që bie. Se. Tash se më doli një emision tjetër me ty dhe do vija me shumë qejf. Shikoj e di pse se më pëlqeve shumë sonte. Me thënë të drejtën, unë s'e kam ndjekur asnjëherë në një shfaqje, duhet ta them pa droje këtë se. Në rregull. Është vërtet. Kështu që kjo është vështirësia që ose po themi unë duhet të nxjerra ca gjëra nga vetja të fjetura ose të jo përdorura shumë në jetën e përditshme. Domethënë unë nuk e kam mënyrë këtë provokimin që është veprim boshtor të personazhi im. Megjithatë moj motor, po të them që regjisori ka nxjerrë më të mirën tënde. E kuptoj. Se ne ishim dy femra afër kur po të ndiqnim dhe jo vetëm unë, po dy. Që po thoshim sa e mirë që është dreqi. Okej. Okay. Ja kështu. Faleminderit. Faleminderit ty edhe të uroj suksese gjithashtu të mëtejshme se na kënaqe sonte. Faleminderit shumë. Dhe ato skenat e tua, ato i kam xhiruar me më shumë merak, më fal Suj, ë. Kështu. Se ishin okay. Më ishin bukra. Ja, kam muskuqën dhe faqet. Suj, dua ta mbyll programin me ty sepse ti ke arritje dhe suksese të më të ishme përveç shfaqe të thjeshtë teatrale sepse keni qenë në Kanë zotëria juaj dhe unë jam shumë e kënaqur që ju kam këtu sonte. Ishte patut, por në fakt dua që të përqendrohem konkretisht te kjo. Ishte një film që ka qenë përshëndetës, por nuk është pak kjo. Si bëhet kjo përzgjedhje? Sepse edhe këtu kam përshtypjen që ka një punë të madhe për të arritur deri aty. Okej. Okay. Bëhet fjalë për filmin Mangë Misha. Mm-hmm. Është një film i shkurtër, premiera e cilit ka qenë në nëntor të vitit që shkoi, në TIFF, në mm-hmm. festivalin e filmit që zhvillohet ndërkombëtar që zhvillohet në Tiranë. Me të drejtën ka qenë filmi im i parë pas përfundimit të studimeve në master për regji filmi. Filmi im i parë independent, i pavarur nga shkolla, i pavarur nga pedagogët, i pavarur nga askush. Pra është projekt i vjetër po thua. Jo i vjetër, është i pari që ke bërë. I pari pas okay. përfundimit të studimeve. Domethënë, un kam pasur Darkën, e cila me thënë drejtën e shpirtit shumë mirë, ka pas një impakt shumë pozitiv nëpër festivale, edhe nga publiku. Ka qenë diploma ime, po gjithsesi ka qenë kurorëzimi i një cikli studimor, po bëj përpjekjet e mia
maksimale për aq sa un mundem dhe për aq sa e ndjej veten të gatshme për të vazhduar një gjë që më është zgjuar vonë, le të themi. Kam vetëm rreth 4-5 vjet që në kokën time lëvrojnë skenar, filma, po sikur të merrem me to. Deri tani më kmishë kam marr pjesë në 3 festivale. Kana ka qenë më i rëndësishëm sigurisht. Është një festival në të cilin aplikohet ne aplikuam për të marrë pjesë në kompeticionin zyrtar, në kompeticionin e filmit të shkurtër. Nuk ja dolëm dot, dhe nuk besoj se është kaq e lehtë ja dalësh atje. Unë me thënë të drejtën, ndihem shumë e kënaqur që isha atje, se vajta personalisht, nuk çova thjesht filmin, kishte shumë prej tyre që nuk mund të shkonin edhe çuan vetëm filmin. Ndihem shumë mirë që isha, sepse duke qenë ti kupton edhe shef edhe mat, ku je ti, ku janë ata dhe ku do ti të jesh pak më vonë. Ti ke eksperimentuar, ke bërë shumë punë. Ke bërë regji televizive, ke interpretuar në skenën e një teatri, ke punuar me filmin. Dua të kuptoj ku ja bën më shumë zemra bam, sweet. Përgjithsisht aktori, që është vetëm aktor, me skenën nuk krahason asgjë, sidomos me atë të teatrit, por nuk e di kush është për ty. Okej, okay, unë kam një po i quaj ves, mund të jetë vlerë, por kam një aftësi të çuditshme për të përpjekur dhe për të përfshirë maksimalisht në gjithë çka bëj. Përfshirë maksimalisht kur lajenët. Vetëm këtë se prisja. Më mirë. Përfshirë maksimalisht kur gatuaj, kur kujdesem për fëmijët, edhe kur i lë fëmijët, prapë bëj maksimalisht se merrem me shumë punë të tjera, për fat keq. Dhe në harrohesh aty të është pikërisht për punën humbas. Është një vlerë. Në kuptimin e mirë të fjalës on humbas. Kur kam mbaruar shkollën, kam mbaruar me shumë ëndra dhe me shumë besim ke vetja që unë isha një aktore e mirë, e besoj edhe sot që unë jam një aktore e mirë. Nuk e di nëse jam aq e mirë sa mendoj unë, po çon sikat. Dua të them që këtë besim e gëzoj, domethënë nuk vjen nga hiçi të qenurit tim këtu sot. Dhe mendoja që jeta ime dhe ardhmja ime duhet ishte vetëm në skenë ose për para kameras. Jeta e desh që të ishte një periudhë shumë e vështirë në momente që unë mbarova shkollën dhe i vetmi vend pune ku unë mund të ushqesha, në kuptimin e mirë fillt fjalës, ku mund të siguroja një rrogë, ishte televizioni, duke mos u larguar artit kameras, skenës, prapa skenës. Por isha e re, kështu që... Por isha e re. E kam filluar televizionin nga shumë prapa sken, dua të them, kam batur dhe kablo në fillimet e mia, kam shtiri dhe tapet në fillimet e mia, nuk jam pishman fare, kam bërë dhe këtë me shumë devotshmëri, deri sa në një moment të gjitha veten regjizore, sigurisht pas një investimi të madh, ku ishte autodidakte gjithë shka. Në një moment jetës besova që unë do të jem një regjizore televizive, në atë kohë kur unë pretendoja këtë, e vetme që ishte e suksesshme që vazhdon të jetë dhe sot është Vera Grabocka. Nuk mendoja kur që mund të bëhesha një Vera Grabocka, por gjithsesi në natyrën time dhe në llojin tim unë do bëhesha Suela Bako, një regjizore e zonja televizive. Derisa kuptova që nuk i duhesha shoqërisë si një regjizore televizive e suksesshme dhe kuptova që doja më shumë se kaq. Doja shumë tepër se kaq. Besoj që të shkëputurit nga televizioni mbase jo për fare, po të paktën në këtë moment që jam, më ka bërë shumë mirë, më ka zgjuar shumë ndjesi, më ka zgjuar shumë shqisa, jam më e përgatitur për të përballuar shumë gjëra dhe për të investuar në gjëra të tjera, sepse ka një problem të madh, televizioni të do për vete. Ti nuk mund të jesh për asgjë tjetër, as për familjen. Se punon aty. Pikërisht. Dhe sidomos kur je pas kamerave, se ju që jeni para kamera keni është diçka tjetër. Ndryshe do shkem do xhiroj. Mi klon pak ideja mbas edhe pagesa, mbas edhe suksesi në publik. Është një çik pozicion më i kam lexuar diku që televizioni është për ata që dalin para kamerave. Për ata që dalin pas kamerave është një ushtri. Po pra, e ushtar, po ne do dyja di mirë këtë, po nisë. Dhe në një moment të jetës time vendosa të filloj studimet master për regji filmi dhe televizioni dhe vendosa me idenë për të perfekcionuar si një regjizore televizive dhe sa më shumë unë futesha në degën e filmit, aq më shumë kuptoja që dëshira ime për të marrë televizion ishte shumë e vogël, krahasimisht një diçka e tjetër të re që po e zbuloja në atë moment. Ka ardhur shumë rastësisht, nuk është fare e programuar. Unë jetën time e kam projektuar veten historikisht si aktore. Aktore, siç e thash, në skenë, aktore edhe në film. Dhe në momentin që gjeta këtë, e gjeta edhe si një mënyrë për t'u afruar komunitetit artistik, komunitetit teatror dhe komunitetit kinemas,
dhe e gjitha veten të përfshirë dhe e gjitha veten si një mundësi dhe si një kapacitet të mundshëm për të realizuar, për të kaluar në realizimin e një produkti filmik. Dhe aktualisht që po flasim, jam duke eksperimentuar në atë fush, jam jashtëzakonisht e re, pavarësisht moshës jam realisht shumë e re në fushën e filmit, por me një dëshirë shumë të madhe për të kuptuar më shumë dhe më shumë dhe më shumë. Ku i gjej veten më shumë është pyetja. Në këtë moment e gjej veten shumë pikërisht tek një produkt krijues. Mund të jetë aktore, mund të jetë regjizore. E rëndësishme është që unë të mund të krijoj, unë të mund të shkruaj, sepse kam tentuar të shkruaj skenar dhe ja kam dalë. Unë të mund të shkruaj dhe unë të mund të krijoj, të kem një produkt timin i cili mund të zhvillohet dhe të zhvillohet dhe të zhvillohet dhe nuk e di ku të më nxjerr. Dhe më ka pëlqyer shumë që jeta më ka ardhur kështu edhe kam bërë maksimumin këtë çdo gjë që më ka rënë në dorë. Le të shpresojmë që gjërat që do mbijnë në dorë në vazhdimsi do të jenë më afër kreativitetit dhe do të më rrisin mua akoma më shumë për nga pikpamja krijuese. Mirë, krijimtaria. Në fakt, krijimtaria është ajo që mbush jo ty, po besoj të gjithë. Njerëz internet se YouTube, por sidomos ju që jeni shikues Teleport TV, neve kaq kishim për programin e sotëm, i cili jam e sigurt që nuk do marrë klikimet e merituara. Përbashkë.